të mi, ku ka ma jepi link e ai Adini fjallin, në di që familjarët të mi, ka thonë qysh së është në gjendje, niri me folj. Edhe Adit qysh jem një Adit, siklet. Se thash, no, se me folj, qa me folj? Është video. Sot, dulopet Linda të akuzu krejt e stradën që i ka shkrujt. Bro, më thonë, unë s'pata nevoj me arsytu vetën, nuk pata nevoj. Po ti thashe mire, në video është, për mu kje regull, brother. Po, o nuk e din të këta të jashtë, më falë që pëtonë. Na, tu, në panel me ty. Aha, hu, ha, dikush, ha, ha. Ti thashe mire, o, është video? Ta dojnë veç me të ngus ty. Po, veç se për shemull të ashtë ti, për shemull është video. Okej, okay, mu ku ma bënë, do më thamë, kolaj. Veç para me ndohë, pra, këthe e pra këtë tim të tarë. Më falë, që shushë edhe po njën keqë më jaqit, e në nësaj në gojtë temë. Po, like, të ashtë ti, që edhe në shkollë për mu ishim i thonë asojna, a, pëse s'ka folë, baba, ju qatë ditë, pëse s'ka folë, pëse s'o arsje tu. Po, ajo e din babën e vetë. Ani e din. Ani, okej. Okay. So now you're saying it. So now you don't even have to... Sometimes to explain yourself to people who don't even deserve it. Nuk po thamë në mjëtërish debateve komplet. Se ta vëm akuzoj, like, nuk po mjëtërish në debateve. Po do sen, e? Ajo e din kusha babi vetë. So to explain myself, do më thonë, no, I'm not gonna do it. I'm 100% sure. Familje, si do më së do nona ka thonë, a, që se qëli më rëgojen, me full. But I knew the moment is gonna come, so they will say, hey, he did it right. Ta shtë të tënë qatë dojnë. But I'm not gonna do things here for other people. Of course. And you can find another print there. You're gonna understand me. But not straight away. You're not gonna... Fal. Po unë s'u me dal pej vetës, vetëm se ka fytyra bajata. A brother, s'u me bota. Më shumë se gledë e ku një vjetën. Edhe një ditë... Sonte? A ditë. Edhe një ditë masa sajna. Edhe është atë qysh. Po ta një... Një sa miro piqmani edhe. Po najnë. Sa miro piqmani. Bitë e gajnë. Qa ta edhe atë ditë me metin. Qysh ke full. Ta man... Kështë është taj. Të më thonë, unë, që? A ka vëndu jo, unë të përplish me ta. Se bëri jakëm... E ka provoku, që ka provoku djali, vlo? Që ka provoku, vlo? Unë këmë thonë darëk, që ka provoku djali, vlo? Që ka provoku djali? Êshtë vetë, ja. Kështu e shohun? A e ka pranu që ka provoku? A e ka pranu që ka provoku? Mëre, më bëni Aldri, ku është të aktu. Ka që tje? Qa ka pranu? Okej, po une e folja ato që e kom po të Blerando. Unë që të mëre Blerandon. A e nëse ka deklaru, ka thonë. A e din sakt, po unë që a kom po foli. Unë së folje për kërkon. Unë e folje për qa unë shko, shok. A i thash nërsy Albës? Kusht Alba? Se përzirë me këtë qikën. Po. Sorry. Edhe, a i thash, për mui, ka të dhe ndjenjat, kejt në këtu e dina. Edhe, why are you hiding this shit? Edhe dola ashtu kishe, ja. Ta thash vërtetën. Ta ne me shkuat i në dhëmë, fjetës, në dhëmë të rëvimeve, looking whatever, ta ne, it's okay, nice. Respekt për krejt pasha Allahun. Këtë për këtë respekt, pasha Zotin po. Shka ma. Së mund është ti me dalë pej jotë preferumeve edhe me dalë me vëtumë.
It doesn't happen, brother. It doesn't happen. Tu îndoi zane ce zi. Brother, it, come on. Po, ideea është kur qet lot, në këtë... E, do kësh... Shumë respekte, se përdo, Albert, për në me më ka respektu. Pasha zotë me po, shumë respekte. Come on, brother. Come on. Not with me. Nuk do në zemi sënë sa unë. A zem, qika, duhet me dal, me ka lëzumë. Se unë qa shohë, unë qa kumë po, unë qa folet ne nuk e di, unë qa kumë po, po, qika, vlo nuk është anëst. Nuk është anëst. Simple as that. Tash. Come on, bro. Unë e kome i thonë, gjithë që atë është e menoj. Që dhudhë ti? I don't... Gjukom. Unë e thonë që a menoj. Po, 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 thjesht. Nuk është, i vetëmi kesh unë aty që... A kesh i vetëmi? Gjej, për mu nuk... Bo, ti, sorry. Bro, ti i ki drejtën tonë. Ti i ki drejtën. Sorry. Unë e për shumë që atëmë s'qa me ty i pajtimit. Po, po. Deri dikun jam me ty i pajtimit, dikun edhe s'qa. Deri dikun jam, po dikun s'qa. Po, it's okay edhe ajo, brother. It's okay edhe ajo, normal. Ama unë që akum po... E vizioni jam që ka po, veç unë që kom po, unë s'kom po kënej. Po. Ose mbrapa. Po. Unë veç që të kom po, unë që kom po, ka si unë që ka shok. Po. Unë nuk shok. Kështë nuk shok? Po. Që kom po unë, dej tash. Po. Come on. Ja, bësë, bro. Sle ma push, pak. Gerando, pak ma push. You got me. I got you. Yeah. Ama për fakti, brother. Fakti. Fakti. Blero blerando, nga zhbija shumë. Qesh? Fakti, blero blerando. Si shoshni, si vlazin lak, si krejt. O shumë. Ty ju pengu njerëzve. Unë zdi mërë njerë që... Why? Why? A këna fona e na për dikon? Sot që... Sot, po po, për prime? Anali, a më lejot edhe mu e full vlo, na i herë njetën tem? A më lejot vlo, a dhe më dhonë... A dalën kitë jashtë edhe s'folli mos, se në që folli një fjallë, të bëhot... Nomi. Come on, it's like crazy, crazy. One year they play so many come from. Psh. It's nice to be drawing for a lead. Cheers. Cheers. But that's the school of me all for the study of y'all. Let's go. Po, për shembull, kështu nicknames mi ndryshojnë, a vetëm po na japin different nicknames. Bro, pej biunit u bona klysh i vlerët. Bro, that's disgusting. Ja, yeah, come on, bro. A ju thot për njëri që ka nivel të ullët? Qëre? Mira, pa shra, zëtë, qëre, ta në t'i A kujton që që njerës kanë që përna përreve që shto? No, they fucking hate it. Yeah. You know we're gonna do it. I promise you.